Të veçuara si një prej simboleve më autentike të trashëgimisë kulturore të një kombi, instrumentat burimor muzikor janë sot drejt zhdukes. Rreth 60 instrumente të zonave të ndryshme janë ekspozuar në Gjirokastër, si një pjesë e një koleksioni që ka më shumë se 600 vegla, të gjitha pjesë e traditës shpirtërore. Instrument është nga malësi madhe dhe është bërë me kockat e këmës të Shqiponjës edhe me brillope. Është një instrument i vjetër shqiptar, të gjitha si të gjitha këtu, të gjitha zonave të Shqipërisë. Këto borit, mund të thëmi, me këto me lëkur drurit, që fillon në pranverë, kur qelin bimët. Këto është me lejlek dhe kjo, më kësëndë me këmët e lejlekut. Kjo, është... Duhet zonë e librashtë dhe të përdojrë të këshu. Ermal Sula, që prej vitesh koleksionon këto instrumente, thot se përdorimi i tyre është gjithnjë e mëj pakt, ndërsa instrumenti mëj rezikuar nga zhdukja është cylja dyjare. Sot janë të ekspozuar 60 instrumenta muzikor të zonës Gjirokastrës dhe Tepelenës, po ndërko koleksioni është mëj gjërë, është dikute 400 instrumenta, nuk ka qënë shumë e thjesht dhe letë për t'i grumulluar këto instrumenta muzikore, sepse dhe përdorimi tyre është gjithmonë dhe më i vogël dhe rrezikuar, por sigurisht ne duhet ta promovojmë her pas here, t'i kujtojmë që këto instrumenta janë përdorur dhe duhet përdoren, vazhdojmë përdoren, sigurisht duke përshtatur dhe me zhvillimet etnokulturore. Cyla dyjare është rrezikuar si instrument dhe për nga diebërja dhe nga punimi i diebërjes, por dhe nga interpretimi i saj. Veglat e lashta muzikore tregojnë historinë muzikore të një kombi, të përgatitura me elementë si guaska apo lëkurë drurësh, shumë prej tyre ka nisur të dalin nga përdorimi.